Vetet kur ik një 1960, kur i mat Dërgjaj dhe Tahir Demi u arrestuar në të njëjtën ditë në të njëjtën orë, në orën 10. I mat në zyrën e Beqirit, në Tiranë, Dërgjaj në Shkodër në zyrën e tij edhe Tahirin në Elbasan. Që atë ditë fillon kalvari familjes tonë, kur në orën 11 erdhen dy sigurimsa, nuk lanë gjë pa kësër përmbys dhe dhanë mandatin që baba ishte arrestuar. Dhe ju sa vjetë që ishit atë? Unë isha 11 pa mbushur 12. I madhi? I madhi, i madhi. Dha imi ishte në 9 vjetës në atë kohë. Edhe morëm vesh që ishte arrestuar, ishim shumë të vegjil që t'i kuptoni mirë gjërat. Pastaj, kur shkuam në Vlorë dhe gjetëm atë rëmuj që ishte bërë në shtëpi sepse shtëpia ishte kontrolluar, atë e morëm vesh se ditë më të këqija do vinin për ne. Na i morën, konfiskuan po thuaj se gjithë shka dhe na lanë vetëm me rrobat e trupit edhe me nga një luge, me nga një pirua edhe mos djatëmi më shumë për atë mund. Na futën në një shtëpi në fsheshin e Kateqit në Vlorë, ku jetonin... Banonit në Tiranë atë? Jo, ishim në Vlorë. Ba arrestimi u bën Tiranë dhe kontroli u bën shtëpisë së gjyshit, me qenë se babai vinte, kishim ardhur atje me fjalë të gjithë tek shtëpia e gjyshit nga mamaja. Kurse kontroli i dytë ishte bërë në Vlorë pa vajtur neve dhe mbas sa ditëve u bë dhe konfiskimi pasurisë. Morën radion e morën gjithçka. Jetonim në sheshin e Kateqit në një dhomë ku në korridorin e asaj jetonin edhe 4 familje tjera me një banjë. Ne vazhdonim shkollën, në Vlorë nuk kam nga shokët e shkollës, nuk kam dhënë impresion se kishte edhe shumë çamër rreth rrotull, por gjë që bëjmë me autoparlant dhe kur kalonim ne gjithë ktheheshin nga ne. Për të na ngacmuar nuk na kanë ngacmuar në atë kohë. Më mbas, me qenë se me vendim të gjyqit u dënuam me internim, vendim që u kthye në dëbim, më vonë në gjyqin e babait ndodhi kjo punë, në 22 tetor vinë na marrin të 61-shit, vinë na marrin dhe na çojnë në Berat. Në fillim na çojnë tek barangat e tërmetit që ueshin, pastaj mbas 2 muajve na çuan në Kalat Beratit, ku jetuam edhe 10 vjet. Edhe pse shkollën e kam mbaruar shkëlqyshëm, që nga klasë 4, që se klasën e 4 kam mbaruar mbas arrestimit të babait, më fal, klasën e 6 kam mbaruar pas arrestimit të babait, në klasën e 7 isha me terapesa e tjera, asë njëherë nuk u përmënde emrim, edhe një gjimnaz isha nga më të mirët e gjimnazit, asë njëherë nuk u përmënde emrim. Pas asaj, po të mos kishim pasur gjyshin dhe gjyshen nga mamaja, nuk e di si do kishim bijetuar, sepse ishim dy fëmijë të vegjil dhe një grua që kishte probleme me kurizin dhe nuk mund të punon të kudo. Më shumë të në kohës, që nga ajo ditë, deri kur ajo diqë, po të thoi se ka punuar shumë pak. Ka punuar shumë pak? Po? Në... Njëherë kemi qenë në punë të tre bashkë, vetëm njëherë, dhe kjo zgjati 2 vjetë. Mas asaj erdi arrestimi tim vllajë, i akuzuar për gjëra kotë. Ishte i vogli? Me i vogli. Ishte 22 vjeç kur u arrestua, 23 i bëri në një tetor dhe u përshkatuan 6 mars të 74. Gjyq u bën në janar, u bë gjyq në kombinat në tekstilit. Me çfarë akuzë? Me akuza terrorizëm, do t'i vinte zjarin kombinatit, krim bandash, arratisje, agitacion, dhe ai nuk ishte bërë asnjë gjë, të gjitha u sajuan.
E u morën më qafë edhe njerëz të tjerë, se ata të tjerë të gjetën në fotografi me tim vla që u arrestuan bashkë me atë, kryja grupi, dhe atë e përshkatuan. Baba im nuk ka qenë kur agresiv. Unë se me mëndë në njerë që ahiti ishte agresiv në shpi me ne, apo me maman, ishte për mua a ishte babaj mi min bot. Gjakos babaj tuaj ka qenë i arrestuar, keni vajtur ndonjëherë në burg për katar? Kush të lejonte? Asnjëherë. Nuk e kemi parë. Nga sa kohë u ekzekutua? Gjyqi u bën në 17, filloi në 7, në 15 janar dhe mbaroi në 27, 15 maj dhe mbaroi në 27 maj. Dhe me letrat zyrtare që nuk gjendet asnjëherë se sa cila është data e pushkatimit, 30-31 me janar, po me dokumentat të më vonshme, del se nuk u përshkatua kur. Mbas në gjyqin e Alim Xhelos, ka ndalë dokumenta që... Ka Drejas Biut, ka ndalë dokumenta që ata e kanë torturuar, e kanë mbajtur një muaj gjallë për të shkruar ato gjëra që ai nuk e kishte bërë kur, dhe mbas një muaj e kanë çuar, e kanë marrë nga burgu i Tiranës, e kanë çuar në një vilë në Vlorë, dhe me iniciativën e Mjallaxhit Qishit të parit, që dërgoi kushërinë e tij që ishte shofer të priste ujnë shkoze, ai e filloi i pari duke ta qëllonte timat. Pastaj me radh Recep Kolli edhe Azenedari, Nevzat Azenedari, kur imat pas një 10 orësh që imat ishte shumë, do më thënë kishte shumë pak i shpirt, erdi ka Drejas Biu, e pa, iku, dhe ata e mbaruan timat duke marrë në makinë, duke vënë midis tyre dy vetë Ai Birqa dhe Gjon Deda, dhe i hodhen litarën në fytë duke të requn nga një të dy anët, pastaj e quan në ande nga Linza dhe i qanë dhe kafkën për para se të varosnin, kurse kushëriri Mjallaxhit Qishtit i mori dhe robat që kishte veshur. Ato nuk gjenden më sepse vetat ishin të interesuar në 82-shin, kur dikush tha që është gjallë, dhe me urdhër të ministrit të brendshëm të asaj kohe janë ngërmuar në Linzë, nuk është gjetur asnjë gjë. Nuk është gjetur asnjë gjë. Edhe për vllahën jemi munduar të gjejmë, kemi kërkuar, na kanë ndihmuar, ai shoferi që ka çuar atje ka dhënë ndihmën e tij. Edhe një djalë ushtar që hapi varin, edhe ai erdhi, shkuan në të njëjtin vend ku thanë ata, nuk u gjet asnjë gjë sepse toka ishte kthyer në tokë buke. Ai vendi me shkurë ishte kthyer në tokë buke. Bile shoferi më tha që po të ishte reliefi, siç ka qenë, unë do ta jep një aty me centimetra kush pushkatuar. Shoferi thotë që e kanë azgjësuar? Po. Dhe e kuptonte ai? Po, po, ai ka qenë gjithkohon atje, ka lëshua dhe dritat e makines për atë punë. Por, në atë kohë ka qenë shefi zbatim vendime penale të Degës Beratit, ka qenë një Edmond Meqa. Ai e dinte shumë mirë ku ishte pushkatuar një vlla, e kam takuar dyrë, nuk ma ka thënë, dhe thoshte gjithmonë që unë nuk e di ku është. Ai ka bërë një vepër atje, një vepër shnjerëzore. Ai i mbla ishte i pushkatura, i ka edhe një gunë në kokë. Pse e hodhi gunë në kokë? Sepse, kur ju kërkua vlajt tim, fjale e fundit, ai tha, si që nuk më takuat me baban kur dënua, ashtu nuk më takuat edhe me familjarët e mi, dhe ju këthyre skuadrës pushkatimit, dhe i tha, afroni dhe qëloni.
janë as eshtra të babait, as të vllait. As të vllait nuk e kemi gjetur. Janë shumë eshtra që nuk janë gjetur, përveç atyre janë shumë të tjerë që nuk janë gjetur. Pastaj mamaja ime nuk e duroi dot këtë gjendje. Unë nuk e kam parë ndonjëherë të shkruaj, vetëm atë ditë që më arrestuan, kam parë që sillnin fletore. Ajo kishte shkruar rreth 20 fletore dhe i shpërndau fletoret para se të briste vetëm. Mua, unë, të shkojmë pak mbrapa. Në datën 20 shkurt, 75, më thresin në deg, një natë për para, vinë dhe më thonë që nesër do vinin në deg. Dhe unë shkoj në deg, pres gjithë ditën atje, vetëm pyetjet ishin ku është mamaja, unë i thash, ajo ka ikur në Tiranë për bler ilaçe, ashtu e kishim. Kushdo që të na pyeste, mamaja kështu më tha mua, të them. Faktikisht ajo shkoi në Fier tek e shoqeta Erdemit, te Sadetja. Dhe atje ka shkruar dhe letrën e fundit për mua dhe për prindrit e saj, të cilën nuk më ra kur në dorë. Se e morën. Unë atë ditë më mbajtën deri në orën 4, më lëshuan, edhe unë unisa për në Fier ta merr një. Shkova tek ata, më thanë tek Sadetja, ata të gjithë më thanë që ajo ishte shumë e qetë, ishte kësyer me tren në Lushnjë dhe me autobus në Berat, dhe unë ishte shumë bon që të nisë e shakjat në atë vajtën në shpi, të nesme në mëngjes në patos, hipin në një makinë të madhe dhe zbres në kombinat, në një kamion të madhe, zbres në kombinat dhe isha mbrapa shoferit, qëndronja. Hynë aty një grua edhe thotë që shoqe filanit ka vrar veten, si duket nga djali i saj. Nga që ata më kishin thënë mua që familje sa detin, përse dhe mua që a ishte shumë e qëtë, nuk pesha të besoja. Kur afruam afer palatit ku banonim, ishte duke që kishte lëvizje njerëzish, a i shoferi i thot një tjetër shoferi, që ka ndodhë, a i më njifte më shoferi, edhe më shikon dhe në pasqyr që isha mbrapa ti, i tha, s'ka ndodhë në një gjitha, kanë vrar një hajdut, tha që hyri në shpi. Zbrita nga autobuzi, u përbala me atë që do bëhet ose im, mua me të ujkën, dhe të hynje në palat ishte si kur futeshen në tunel, dilje në shesh, pastaj. Atje e pash, ishte shtrirë dhe embulluar, vrapova lartë të gjyshit, nuk dinin gjë, gjyshi bile kishte dalë në orën 5 të mëngjesit për të blerë qumësh, po nga që nuk shikon dhe nuk e kishte parë. Ju thash atyre, as 5 minuta erdhen, dërguan atë që kishte gjetur, atë shefin e pastruzve të lagjes, aje kështë e gjetur në orën 5, edhe aje më thotë mua që gjetëm dhe karike në atje lartë që kishte marrë me vete. Sa zbresun atje poshtë, më vërnë në mes të një oficeri policie, sigurimi dhe një polici, dhe më qojnë në degë. Më fusin të këdhome pritjes, dhe më lënë atje që nga ora 8 deri në orën 4. Po pse kjo? Isha, se pregatitishim për të më arrestuar, por nuk ishin asnjë akuzë për të më dhënë. Dhe gjatë kohës të ndezjes atje pash që njerëzit sillnin fletore. Dhe pash edhe që erdhën dhe dy veta nga Ministria e Brendshme, njërin e kisha parë një herë më përpara se në dhjetor të 74-s, kur ata kishin mbyllur dosjen, tëra familjet e të akuzuarve u stritën në zyrën e kryetarit degës dhe kërkonin që të dinin mendimin ton, a do të adënonim apo jo. Pyetën të tjerët e pranuan, që fëmijët e tyre këshin bërë, kur pyetën më mamën time, ajo tha, unë e di se që ka ndodhë me djalin tim, i kryetarit degës kërceu edhe tha, ja, tha, e kemi torturua, po, i tha, jo, e keni torturua. Më pyetën mua, i thash unë, kur ta dëgjoj me veshët e mi. Na nxorën, na përzun që në atë moment nga zyra. Edhe një ditë përpara gjyqit jemi interesuar që të futeshim në sallë. Na than tek zyra kombinatit që të jepnin leje për të futur që po si do t'ju lëm. Kur vajtëm të nesër në mëngjes,
nuk kishte asnjëri në atë zyrë dhe ikëm. Zyrën e bënda me atë, donin që ne të rinim atje për jashtë ata dëgjonin në atë përdan, ne ikëm. Mbas për gjyqin e vllajt. Pa gjyqi u zhvilluar 24 dhe 25 janar, në datë 25 janar natën pasi ishte dhënë vendimi, më vjen një shok dhe më tregon pak a shumë historinë çka kishte ndodhur në gjyq. Por gjyqja ime kishte një parandjenjë. Ajo thoshte ta dënojnë sa të duan vetëm të mos më vrasin. Kurse unë i thosha që mos kime rakë se a i është akuzuar për agitacion, se këshu më thamë që ishte akuzuar për agitacion, faktikisht akuza e parë ishte agitacion, akuza e dytë ishte ato që thash, terror, krim grupesh, e të tjera. U dënua a i dhe tani ai personi që erdhi, se unë isha akoma në sallën e pritjes, hyri atje, bën mbledhje me kryetarin e degës dhe më vonë më kanë thënë që ishte edhe sekretari i parë. Edhe një bujar im që ishte hetus, që më ka marrë në pyetje ku ishe, ku s'ishe atë natë e tjera, dhe më dha flet arrestin, atë flet proces ndalimin, sepse flet arrestin nuk ishin, ku unë akuzosha se kisha shtytur nënën të vriste vetën. Ajo ishte akuzë e parë. Më futën se ai polici burgut, komandanti i asaj dhomave të izolimit, nuk më fuste dot mua atje pa atë proces. Pastaj në darkë nga ora 10, më marrin, ishte ai personi që thash që e kishim parë në zyrën e kryetarit degës kur donin të merrnin mendimin, dhe ishte edhe një tjetër, ishte edhe hetusi që u bëhet usim, ishte edhe një tre hetus të tjerë, midis tyre dhe ai bujar Himçi. Dhe ata më pyesnin mua çka ka shkruar mamaja, unë i thash nuk e di fare çka ka shkruar. Ajo i duhet i ke shkruar kur unë ikja në punë. Pastaj pyesnin për mendimet e mamas, edhe për një nga hetusët që ne e dinim që ishte një jake të fiku. Ajo thoshte që është tamam si hetusit e simit për atë. Jurandë njëme dorë fletorje me mësë? Fletorje me mësë e kam marë vjetë në qeshorë. Nga Altini, nga autoriteti dosjeve. Ati ajo shkruan për baban, për vlarmë kryesisht shkruan në ato fletore. Ato që na vinin, haberet e tjera që e kanë torturuar e tjera, se dikush më tha që kishtë edhe një të qarë në këtu në vetë. Po për jetën me babajnë tuaj, kishte? Po, ka folur dhe për babajnë atje. Mendimet e saj. A keni në liber atë? Nuk e di, do mundohem të shkruaj, që dikush tjetër të shkruaj, do mundohem të ndimoj unë, nuk e di, do të mund të shkruaj atë liber. Ndërsa unë do të sugjeroj atë të të apën. Sepse shumë njerëz nuk e kanë dëgjuar, por e thënë dhe e shkruar nga dora e mamas tënde, do t'jetë më me vlera. Tani unë kam një diçka të them për këtë. Në 2010 unë erdha në Shqipëri nga Amerika, dhe këtori më thotë që një afrim, nuk e majmë në emrin i Panoramës, të kërkon të bëj intervistë. Edhe unë i thash këto... Po, a i duhet jetë. Edhe unë i thash ati historinë, edhe midis të tjerave i kam folur dhe për mamanë, duke i thënë që ironi e fatit ishte që ajo kur ishte 12-13 vjeç, ka shpërndar takte për komunistat, është futur dhe në burg për ata 14 vjeç, dhe mbas shumë vjetve ajo shpërndau takte kundra komunistat. Ato fletoret ishin tamam si takte, se ajo shprehte tëra mendimet e saj në ato fletore që i shpërndau në njerëz të tjerë. Dhe i kam thënë që ti do ta botosh të kështu si do ta them unë, dhe para se ta botosh do ma dërgosh mua ta lexoj. Ma dërgoj me email e lexova, kishte shkruar çka kishte dashur ai atje. Dhe unë i thash që jo, historia është kjo. Po mendimi im është që afrimi im, si shumë të tjerë, nuk e pranojnë që
njerëzit kanë, kishte njerëz që kanë folur kundër partisë. Se pranon dot dhe ai e ktheu atë që e kanë marrë dhe të gjithë tani. Edhe Blendi Fevziut e Liberty e ka shkruar siç ka shkruar afrimima. Historia e vërteta nuk është që ajo vrau veten pse unë u arrestova. Historia është që ajo bëri protestën e saj në mënyrën e saj dhe pastaj vrau veten. Dhe unë jam arrestuar pasi ajo ka vrarë veten. I kemi gjetur eshtrat e saj? Po, eshtrat e saj i kemi gjetur, sepse atë e varosi komunalja nuk diskutohet, po atë ditë që e varosën kanë thritur dhe gjyshin me gjyshin, prindrit e saj. Tani ata i kam mbledhur të tre, edhe i kam quar në Tiranë. Gjyshi dhe gjyshi që ishin ku qopë. Tani dëmtuash, i kja të... Në datën 21 shkurt jam arrestuar, më quan të vitit 1975, më quan e të si, me qenë se mamaja kështë shkruar që vllain e kanë torturuar, nuk më kanë prekur me dorë, kanë bërë presione psikologjike, deri atje sa do të dënojmë 25, po nuk do të pushkatojmë, dhe në një moment, në një balafaqim me një dëshmimtar që unë thashtë që kur jetosim pyeti që a janë këtu, unë i thashtë janë pralla. E ngritë në këmbë dhe thotë që çdo të thuash me këtë. Dua të them që janë pralla me mbretë që ju të regohen fëmijëve për t'i vënë në gjumë. Edhe a i tha, unë e marrë këtë makinën dhe ta bëj kokën për sheshtë si që ishte bërë kokën sa tërë. Në atë balafaqim gjithmonë ishte një person i tretë në balafaqim. Ishte një person i tretë në balafaqim, një oficer sigurimi, gjithmonë ishte aty. Mbasi mbaroi hetësia, mund të jetë koincidencë, po nuk është koincidencë për mua, se vendimi im, gjyqi im dhe vendimi me burg është dhënë në të njëjtën ditë që është dënuar babai, mbas 14 vjetëve që është dënuar babai, 27 maj të 61-shit ai, 27 maj të 75-s unë. Edhe kur unë nuk pranova asnjë gjë, as në gjyq, as atje, ai gjykatësi që ishte vënë e justifikoi veten vendimin se unë isha i ri dhe i pa dënuar në njerë, me qenë se më dënuar 2 vjetë më pak se sa e kishte ligji, jo 10, po 8. Më quan në Tiranë, nga Tirana mbas një 20 ditëve më kanë quan në Spaç, ati kanë punuar në minjerë, kushtet dihen, nuk do t'i përsërisun ato gjera, vetëm do them që ne ndashim me njëri tjetën se mund të mos këtheshim, mund të mos dilin nga minjera. Po, fitova 4 muaj me punë, u lirova pas 7 vjetë e 8 muajve. U lirova, jam liruar në 19 tetor të 82-shit. Dhe pastaj? Pastaj isha 11 muaj e gjysmë në shtëpi me gjyshrit, më quan të punoj në ndërtim në SHN, dhe në 5 tetor të 83-shit, duke vajtur tek autobuzi për t'ikun mor, ajo më vinte edhe atje. Vuante nga spondilartroza, ajo i kishte blerë ca ilaçe në Itali për atë. Dhe erdhi me gjithë të motrën, me gjithë motrën, atje u njoha, edhe aty filluam të takoheshim. Në 12 shkurt të 91-shit ajo ka ardhur në shpiton të jeton të me mua, dhe ne zyrtarisht jemi martuar në 18 nëndor të 91, kur ajo ishte 7 zanë me teme, me djalin. Teme Sejkua, Junior. Po, a i ka lindur në 20 tetor, 20 qeshor të 92-shit. Berat? Në Berat ka lindur sepse gjyshi avdiq në Kuqovë, ne kishim shpinë e gjyshes në Kuqovë, e ndërruam shpinë e gjyshes për të vajtur në Berat. Dhe kuj ka lindur në Berat, po kur vajta për të regjistruar djalin, përbal me i ishte një vajtë shumë e mirë, por në atë në zyrë erdi një grua, që ishte e vjetër atje, që kur dëgjoj që unë do vinja emrin e djalit teme, ajo filloj të përshpërista në mbrapa,
Dhe kjo vajza e pa ndryshimin fytyrën time, ta mos u shqetësota, do ta regjistroj unë. Regjistroj për brigabimin që regjistroj për Kuçovë, pastaj më bën e ndruam për në... Se ishte qyteti Stalin atëherë Kuçovë, e ndruam për në Berat. Dhe më thuash ikjen për në Amerikë, edhe qëfar mere në ju? Ajo, asaj nuk ju dha asë njerë përgjigje, edhe baba im është, për mua është akome i dënuar, me gjithë se e falen me atë një vendim të kuvendit popullor, baba im e Gjagjaj edhe Tahiri e të tjerë, Tahir Demi, për mua janë të dënuar akoma, sepse nuk shikoj unë që ata nuk vazhdojnë atë urejtjen që kam për çamët, për mua jo vazhdojnë, për mua. Personalisht ajo vazhdon. Edhe emrat e atyre nuk janë vënë në vend. Deri tyre nuk është vënë në vend. Duhet bëhet një gjyq siç u bë që të marrin ata të marrin papajsinë, jo me një vendim të kuvendit popullor siç e bëri Sali Berisha. Mendoj arsye kryesore ishte se ata po prisheshin me rusët. Dhe baba im ishte në flot në atë kohë. Përplasjet e para filluan në flot, po jo në kohën kur baba i ishte arrestuar. Pasi baba i ishte arrestuar, filluan në atë kohë, përplasjet në flot. Dhe mendimet janë se në Pasha Liman, Krushovi futi kraun ati, me qëse ishte ai komandanti, dhe eci bashkë me të brënda. Kur isha në Sarandë, si më vjetë mora vesh që edhe në Sarandë kur ka shkuar a i ka marrë për krau temen dhe atje. Dhe ato janë parë me sytë keqë. Janë parë me sytë keqë. Plus që donin të bënin një gjë që të justifikonin për popullin që këto po na bëjnë rusë. Dhe mendimi është që propozimin e parë ja kanë bërë Inmiseitit, që nuk e ka pranuar. Dhe mendimet dhe në burg ishin që Inmiseitin e kanë helmuar. Generali? Po. Unë këtë dyshime kam dhe nga i matë, sepse kur mori vesh që Inmiu kishte vdekur, a i ka vajtur urgjend në Shkodër. Dhe e di me siguri që ka pasur dhe armë në makinë kur ka vajtur në Shkodër. Ati e gjeti faktin e kryer dhe u kthyer në 20... Në qeshor të 60-s ne kemi vajtur në Shkodër, e mbaj mend si tani kemi vajtur dhe te vari i Ilmiut në Shkodër. Edhe timati nuk ja propozuan atje, vetëm e arrestuan e mund për para fakteve të kryera. Çka ka ndodhur atje, unë nuk e di, çka ka ndodhur në hetësi, mund t'i imaginoj çka mund të ketë ndodhur, po ato unë nuk i di. Ata... Jo, Inmiseit në vranë. Jo, Inmiu t'ja propozuan t'a bënte atë gjë. Dhe Inmiu nuk e pranoj, prandaj e vranë. Ja. Dhe baban e arrestuan dhe vun para fakteve të kryë. Qa ka ndodhër si stash më përpara, unë nuk e di, por mua më merë mëndja që ata truri atyre ishte shplarët, e këshin bërë lavash truri. Sepse e di nga me siguri nga Dervish Sulua që nuk ka pranuar dhe e ka marrë ai Ferhat Matoiti, ja ka futur kokën tek Chelsea, te vrimë Chelsea. Kur? Asnjëherë s'ke qenë bindur se babai tënd ka qenë pajtor. Asnjëherë. Dushes do t'je kësha për nëjbëri. Ja gjithë kohës kam më ndëruar që në qofë se në njëherë do pesh do t'ja vinja e me t'ja letin. Falënderit. Lutëm. Po jam shumë kënaqur për emrin tim, edhe për të gjitha që kam për gjyshi, edhe ca persone ishte gjitha.
Ke dashur në njëherë ta pyesësh baban për të folur për gjyshin? Vazhdimisht flasë. Po, në krysha i vogër pyesa shumë për të pyetje, po më thosht e krysha me i rritë. Dhe të themon një histori të vogër. I me shokje ju ka folur shumë, jashtë masë, më shumë se unë bile për qamërin këtyre. Dhe kur i ka unë në Greqi për të ikur andej në Amerikë, këta losnin, fikeshin dritat edhe shpiknin lodra. Edhe me disë të tjera vishtë edhe një lodër që emra qytetesh, që fillojnë me përshëmull të dhe mbarojnë me i që ishte Tirana. Dhe kuj mërin pyetje, i tha Ilkës, push është një qytet që fillon me F dhe mbaron me I. Edhe ajo filloi të thoshte Fieri, etj, nuk e gjetëm, në fund ky i tha Filat. Dhe tani ne donim të shkonim atje, po është e pamundur të vesh. Është e pamundur të vesh. Amas ishte shpresa, po emri këtij është i vjetër. Emri i vajzës vogël është Didar, si gjyshja nga mamaja që ashtu e krusur, të rikëte trastat e mvinte mua në spaq, mvinte nga Tërar, ka ardhur në internim, ka jetuar me mua, më ndimonte me sa munde për të gatuar, shtynte furnel në vajgurit me këmbë, që ta qonte atje afër krevatit, që ta ndiste dhe të gatuan që. Ajo është heroina ime, gjyshja ime, po edhe gruaja ime, është njeri u me që muar. Pas. Edhe këta.